Kemi jaf ekstra pi Zvicra imi jaf. Pi Zvicra pas jedit. Ka Zvicra vjen. Ka Zvicra imi jamon pi Veleshti jam i rinjë. Drilon të lutem se nuk të digjoj mirë sepse këtu atmosfera është është e fort, vjen nga Zvicra. Ka Zvicra. Po me ke ishe dje me Kosovën a me Zvicrën? 2-2. Për Shqiprin. Me Shqiprin, me Shqiprin. Shqiprin nuk e ndar. Shqiptarë në sever, pi Veleshti, Veleshti vlind. Po, bukur, shumë mirë, kima peksa si kote. Sa dit ke këtu? Dje kemi ardhur, prom. Po ka shpenzime kjo punë? Për Shqiplinë po pa. Shumë janë, ëh, sepse lini punën, lini avionin, udhëtimin, hotelin, stadiumin, veshjen. Kemi marrë po. Te ke blerë këtë. Ktu e bleva. E bleve, ëh. Ëmë Mainzën. Mirë, ëh. Po sa veta keni ardhur nga Zvicra? Si? Shumë ai ky marr punë, ky vaj këtu. 5-0 për Shqiplinë. Kush i bën golin? Kush i bën golin? Berisha, Berisha. Berisha është portier. Broja, Broja. E, Broja nuk lu. Se çka ka? Broja është i dëmtuar. Cana nuk lu më. Cara. S'lu më Cana, jo. Po Cana është e Partizani. Po di, po di. Jo, vaj Cana mbrojt se çka kon. Cana. Loriku. Nuk lu. E ka lënë Loriku. E ti e ti s'u po punte bak. Po kush me am gjej një lojë. Unë të jap gollat, unë të jap gollat. E bën ti golin, se ti ke luajt vet futboll. Kam luajt shumë mirë kombit. Ja. Valla kam luajt shumë mirë. Çfarë vetë ke shoh? Po e, pas ke problem, nuk i njeh ke mirë lojtarët e Shqipërisë. Ti mësoj tash. Do të mësoj tash. Mësoj tash. Altin.